Fëmijët e zonës së Kopshtit Zoologjik dhe Kodrës së Diellit kanë një qerdhe të re, një godinë tre katshe me kushte më të mira, e konceptuar për 5 grup mosha. Qerdhi u hap nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj dhe ambasadore e Izraelit Galit Peleg. Godina është përshtatur si qerdhe mendimin e ambasadës së Izraelit në Tiranë. Është një gëzim i jashtëzakonshëm sot që bashkë me mikeshën time Galit Peleg, ambasadorja nderuar e Izraelit, hapim sot qerdhen tonë të 108. Urbanizimi ka ndodhur aq shpejt dhe aq vrullshëm tërë. Ajo që po bëjmë ne në të gjitha këto lagje, përfshin 113, 12 dhe 14, është po marrim ndërtesa ekzistuese me qira. Dhe trimi mirë me shok shumë, kështu që ne jemi shumë e fat që kemi miq edhe shok nga Izraeli që na kanë dhënë këtë ndihmë për të bërë në kohë rekord atë që me procedurat normale do na duhej shumë kohë. Kështu që ajo që kemi mundsuar në këtë qerdhe të 108, qerdhe kopsht të 108, është që ne kemi marrë një vilë vërtet të madhe me qira, dhe me ndihmën e ambasadës së Izraelit ne kemi bërë gjithë rregullimet edhe gjithë punimet e infrastrukturës që në kohë rekord ne të kemi një super qerdhe, po edhe me një super staf. Kryebashkia kushtoi se në këtë mandat do të përfundojë totalisht infrastruktura për fëmijët nga qendrat në periferi, duke përmendur planin për ndërtimin e shkollave të reja të Kopshtit Botanik dhe Parku Olimpik. Në fjalën e saj ambasadore izraelite Galit Peleg, u shpreh se kanë vendosur të investojnë për fëmijët shqiptar pas tragjedisë që pështoi vendi saj vitin e kaluar, ku humbën jetën 39 fëmijë nga sulme terroriste të Hamasit.